Komisioni i ligjeve miratoi sot disa ndryshime në dy ligje të reformës në drejtësi. Bëhet fjalë për statusin e qyqtarëve dhe të prokurorëve dhe ato për organet qeverisjes së sistemit të drejtësisë. Ndryshimi 22 neneve u bë jo vetëm nga majoranca, por edhe me votat e opozitës së re. Në këshill kanë kaluar të dy këto projekt ligje. Janë reflektuar rekomandimet e të tre vendimeve gjykatës kushtetuese, por i takon Komisionit Ligjeve për të kaluar të dy këto projekt ligje si pas procedurës përcaktuar në regulore. Pas këtyre ndryshimeve të bëra në dy ligjet më të rëndësishme të reformës në drejtësi, KLP dhe KLJ do u jepet mundësia të marrin masa disiplinore për gjyqtarët dhe prokurorët, ndër të tjera u thjeshtua emërimi të diplomuarve nga magjistratura duke ndihmuar dhe në plotësimin e vakancave në përgjykata. Por reforma në drejtësi mund të ndryshojë, pasi sipas kryetarit të Komisionit të Ligjeve, ligjet mund të korrektohen në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Ngelemi të hapur për bashkëpunim më teshëm edhe për sa i përket ndryshimeve në ligjet e tjera të reformës në drejtësi që do t'i diktojë nevoja e zbatimit praktik këtyre ligjeve. Këshilli i legjislacionit kishte më shumë se një vit e gjysmë që nuk arrinte në vendimarrje, dhe pse ekspertët dhe forcave politike kishin përgatitur drafte si pasojë e bojkotit të gjatë dhe në fund djegjes së mandateve nga PD dhe LSI. Miratimi këtyre ndryshimeve kërkon 84 vota nga Parlamenti i Shqipërisë.